kryet i stacioni i Bardhis dhe nga përgjeci i ujësjasit Bardhis kemi marrë një sinjalizim që është via transformatori i stacionit, si pasoj 90% e Bardhis nuk kanë ujë. Është një rast i pa precedent, nuk duhet më ndodhë. Këti objekti ka është transishëm për jetën dhe dorë ka shkollaj dhe vjedhet ose preken stacionet të nëjore është një dëm shumë i malë që i bëhet populasë, që i bëhet funizimit në ujë. Unë kam një apel edhe për marrë njerëzit të cilët ta konsiderojnë objektet të tyre, nuk janë objektet asë kërë inxinjerit, asë të kërkuj, janë objektet e njerëzit, e të popullit, të vede më isjasi, kur s'ka për të dalë, pa nimen e popullit dhe pa bashkëpunim mirë fjetë me disnesh. Kjo situatë shumë shpetë dhe të mundon atë riparojmë, është një situatë emergjente për një, konsiderojt emergjente, por dhe të mundon që të krymë sa më shpetë që tjetë mujtën. Ashtë rrasi për sëritën, pra na e duhet një kamullje ma dhe ta njerëzit. Po, pa tjetër, mas për objekte, do të përpishet bëjmë matë mirë në mundshme, ma në mundësive që ka vredu i sjallësit.